Ndodhemi në ish-vilën ku ka jetuar për vite me radh familja Enver Hoxhës. Ajo është hapur sonte për herë të parë fal një projekti të disa artistëve të titulluar Perdja e Hekurt. Ne kemi vizituar këtë vilë dhe nga pamja që do t'ju servirim, do të kuptonin luksin se ku jetonte familja Enver Hoxhës, ndryshe nga pjesa tjetër e shqiptarëve. Luksi e rrethon në çdo cep, atë që ishte dikur shtëpia më e famshme në Shqipëri. E vendosur në qendër të Tiranës, me një kopësh të madh, të mbushur me lule e shatërvan, të shumt kanë qenë kuriozët që kanë përfituar nga rasti për të parë ambientet e brendshme të ish-vilës së Enver Hoxhës. Dhe ajo që na del parasyve e justifikon kuriozitetin. Dhomat janë të panumërta, por ne arrim të depërtojmë në vetëm disa prej tyre. Ktu jemi në katin e parë të vilës, ndërsa kjo është njëra nga sallat e pritjes, ku siç shihet qartë, gjithçka është ashtu si 24 vite më parë, kur vila mbylli dyert. Por ajo që na pret, ndërsa ngjitemi në katin e dytë të vilës së ndaluar, është e paimagjinueshme për kohën kur është jetuar. Luksi të shoqëron në çdo cep. Kjo është një tjetër sallë ndenje. Ndërsa kjo është banjoja që fare mirë për nga hapësira që ka, edhe sot mund konsiderohet si një banjo mjaft moderne. Dhe sigurisht ajo që kuriozon më tepër është dhoma e gjumit e çiftit Hoxha. Pastaj sërish një tjetër studio pune, një bibliotekë gjigande, ku gjendet edhe një tavolinë e cila ka shumë gjasa, ti tavolina nga ku diktatori Enver Hoxha firmoste vendimet e tij. Vila ish diktatorit është hapur mbrëmë për të gjithë fal një projekti të disa artistëve të Akademisë së Arteve dhe është mbështetur nga Ministria e Mirëqenies Sociale dhe ajo e Kulturës.